Mosa Sayit, çıkır o iş çip daha. İşte bitti. Bravo bre. Oh sen vogel keşaynan esas peytorita of aman aman mkathiru çekeya oynan meşku me luftue of aman aman. Vay be, helal olsun. Përshëndetje miq, ju përshëndesim nga një familje tjetër shqiptare. Jemi në Jeni Köy me familjen e Zabelasve, me të vërtet një familje mahnitëse, si me gjuhën, si me traditat dhe si me dashurin që ndjenjë për atë dheun e tyre janë manitës. Non, mirë dita, si e? Sa vjeç i ke? 7 Marshalla. 65, në 7 e 2 bune. 65. Djali? Po, kjo i treti djali jem. E me në ka Serkana? Po, Serkane. Ka një, i madhe ka një hatë. Dytin e kom në shtarë atë që 20 vjetë, aje ka Ramazan e amen, është i martun, i ka 2 qika. O të ketë, jetën e gjatë i shala. Këj madhi ka 2 djelë, 1 qik e ka, këj ka i voglin, 1 qik një djallë. 1 qik një djallë, ti ketë me jetë i shala. Po, ketë djelë jam, qika s'ko mëne, po mu kam bo... Nuset janë bo qika? Nuset, e ato thmiesh, dhe janë të runa që shdo... Mipat e mesat. Mipat e mesat. Ketë jetën i shala i nonë. Serkan, a je mirë Serkan? Faleminderit, mirë se keni ardhur në fshatin ton, fshati i ri, jeni qoj, do me thonë tërshisht. Na keni gëzu shumë, me knaqësi që ju kena pa me sytë e botës. Faleminderit, na ke pa me sytë e botës, a? Po, se ma përpore, i shikojshë shumë videot e juaj, hamë lidhën programin Ura i Shqipnis, edhe në YouTube, i shikoj edhe jo falenderoj shumë qështu qësh nga ka qilu që edhe une dje erda pe Izmirit. Po? Jam fshat sot. Miru bo, i falenderoj Zotit shumë që nga ka bashku këtu në fshat. Falem nerit shumë, e lon kam gju shumë për fshatin Jeni Köy, pra këtu në Aydın, sa është një fshat që banohet ma shumë nga shqiptar, e kretë shqiptar të po e folin shqipen, po i majnë traditat, e nga kam pas shumë qef për marë, po faleminderit edhe prej Kadriut, Kadir Kosovës, se ai më shoqëroi me arse vetëm nuk unën për marr. S'kishte ditë më. Me thon drejtën shumë u gëzova kur po shoh se këto po e marrin shipën. Po të folim çik me nanën e du me folën me ty. Po. Po ata sipër po folin shumë e s'po ndalojnë për me bë program. Ju lutem mos bëni zhurmë. Ha. Se kur jena mi safir duhet me bëni gjina. Nan, prej ka i ti? Onë qituhet jam. Këtu ke lejtë? Po, gjyshja, bab gjyshje, jenor, pe Kosovës. Pre Kosovë? Po, pe Kosovës. Ka hitë fshati, ka tuni pre Kosovë, ka nërë, dhe di jo? Tërboj jena, tërboj, po. Tërboj a i venit, pe di qo. A nuk e shku? Pe i vështërisë? Onë, jo, as babaja, jo, babaja më shku një dyherë. A shku një dyherë? Po, o shku, mi gjak, jën shku, e onë, si u shku. Kishin pas një ria tja? Në i fare fisë atje? Po, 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 nona ja me ka pos, djelët e teze, se teze në ka pos, aja tezja në ka ardhën këto. Ka ardhë këto tezja? Po, po. Ma sa vitë është ka ardhë tezja, kur jenë të ku? Po, shumë u bu, unë e më kone e dhune, e më kone, a jeni, e më kone martu, jenë. Ata ishin mësu atje mësë më hungër të grunit milën, ketë me të kalamajtë. Kur e këto i vike mare të djali motërës të babaja, e nuk hajke bukë, se s'po hanë bukë, 2-3 ditë ka nejtë pa hungër bukë, na jena mësum hungër me milë të kalamoqit. Oh. E pëse s'po kalzon të që është më ka ardhë marë më kalzo, tani bukë kalamoqit i kana marujën, aja tezja, tani djelë të tezës baba jam, nukët një dy jën dek, një dy gjallë jën, për baba më ka dek që 20 vjetë, lona që 4 vjetë janë jënë, ka atje tezës janë një pat e ka. Ka atje, po njerë jam s'po ka Marrakesh më shku, më në po kom qef qështu, Kosova qështu, është katon qështu, në qështu kom qef,
më shku me pa. Po njerës po ka qëf, djalja me qënë natë ditë, atje ka qëf më najtë. Atje ka qëf më najtë? Shumë ja kona. Më pas për të pare dhe me bli atje një shpje dhe më najtë. Shumë ja kona. Unë e që për fali shqypen, ata be juja që të nyshe guha. Jo, vëllaj shqypen. Ape mërvesh, ape mërmir. Shqypen po e fol shumë bukur, po habitem. Yani se po si po e fol, që shpo e fol, ka shmirë. Për i Durësit e kom shok Ariani, për i Beratit Alqi Gjoka, për i Prishtinës Lavdim Gashi, për i Tetovës Veliu, shok e jem. Ata tjertë shtetave së për në gjehje bile, shumë kom shok, edhe për i Turqijis. Qështu, Marako jem, unë ka shti me mësu Shqipën, pak gjuhe letrare, pak gjuhen e populore. Jam e sigur që ato që po e ndjekin këtë program dhe këtë reportaj, pa tjetër një pjesë të theksojnë kësho, që mimoz nuk të besojmë se po bën një ngjizim në Turqi, por jemi të sigur që po bën një manipulim, sepse është e pamundme që një shqiptar i brezit pest të flasë kaq bukur, kaq pastër gjuhën Shqipe, që nuk ka asnjë tekst të huaj, por kjo është një krenari. Gjithmonë kam theksuar sa më shumë bëjnë gjizime, aq më tepër mësoj. Sa më shumë gjej familje shqiptare, aq më tepër më bëhet zemra majt. Dhe kur shikoj rinin, edhe shikoj familjen që e kanë interpretu të kë brezi i ri, pra këtë dashuri të gjuhës e të adetarizmet, me të vërtet ndihem shumë e lumtur dhe krenar dhe mburrem dhe krenohem me ato. Me vërte është e pabesushme, a? Po gjuhën ka shbukur ti, kur ke fillu me e mësu, pra në ratë pare ke mësu në shpi, a? Po herën e parë shpi, se deri kanë në shku shkollë, me nuk e kena ditë gjuhën turke. Nona ju ka falë shqip për herë, a? Po, shqip se ma për paras televizor, vetëm radje kena pas. Kur kena shku në shkollë, e kena ditë, e kena nisë me mësu gjuhën turke. Atëhera? Po, se mena shqiptëpiz, shqip, kafe shqip, nara shqip. Si u folë dhe nona, e merte mashen më jura po folë turqishtë? Si e kemë su shqipin, dika ishë bukur më i nënë, po zotit të boftë halal i shala. Po, dhe në shku të në shkollë, malimi jenë, malimi të shqipër, po, malime, e nuk dishim janë i turqin që e folke, në së nëf jetë shumë ka dysë herë karatë. Dy herë, a? Se nuk e merë shumë vesh. Këta ma vështire ka në posë, po në ma lehtë. Ta ne, mos i ka në marë nusët Turqelien, qëtë i në mësu, po, ju në përzinën atë, pak ju në mësujen. Se gjithë që lëse nuk disha nusës ma dhe mi thonë, qa Turqe, di qka mi thonë, se disha shqyp, shqyp, krej. Shqyp, krej, da? Ta ne, pak ma mirë ju në mësu. Ju në mësu, a? Po, që është mija, po në mësu, po në folin Turqe, ja. Po prej Kosovës, qarë din nana, a gjyshi, qarë kanë kalzu, qarë kishin kalu atje kur kanë arë? Bala, nana, baba kon një dyherë, dytërherë me pa tezër, e ka pas djelët e tezës, ju në konën atje, kishin qepu, era tas mu ishe më shu, jesë po kena pare, jo se di qajën, tani ju dhe qtezja, të djelët e tezës vishin. Po mundësien, sigurisht ma shtire kanë posë, tash aeroplanat shkojnë drejt për Istanbulit, njëherë bile ka pas për Izmirin dhe Shkup, se di hala a ka. Kush ka mundësi edhe me Marak. Ti, jo vetëm se ke mësu gjuhën Shqipe, jo vetëm se ke shku në Kosovë, po ke kërku e në rajt, e ke mësu edhe pse ka narë gjysht, kush e ka vëra gjyshin, si ka qenë ajo, më ka zohë paga? Po, une që e ke mësu atë informatën gjyshi, herën e parë, djali e agjes pej Bruksiret, Skender Zabiri, aj 1994 ka shku, aj i ka gjithë kushërit, që e kjena miradi e përme, ma përpore shkijet kanë thonë dobreva e përme, nese, ata kanë shku në fshatin Zabel, që është fshati për skejt autostratës, të shku e drenas, dhe është fshatë drenasit, atje një menagjeri shkollës Rushdi Orana, këtë historien e Zabeldve. Rushdi Orana? Po. Rushdi Orana i ka tregu që muajgjert i nishit, jo jeni,
afërsisht 35 vjet ose 40 vjet këtu keni qenë. Edhe këtu? Po. Edhe jo, Zabeli Olt, po. Zabeli Olt, po. Pe këtu ujet jeni shkuar në Turqi. Por para se më shku, para se më nis, një javë kishin nejt mira dje për me. Se atje e kam pas një motër që ishë martun. Ishë martun atje? Po. E po, gjyshin, si ta kanë vëra gjyshin? Gjyshin, se kanë vëra, e kishin tortu. E kanë torturu? Po, e kanë torturu. Pre torturu është ka vdekë, po, se vëra si ashtë ajo. Torturu. Po, si, e ku, e pse, qak din për këta, qak e mësu? Fort mirë nuk e di. Gjyshin që ta voren atje e kishë Zabel. Zabel e ka voren. Po, guri ka hup, na ma përpo të këshëm dit, që të marakën të këshëm, po, na shte ja këshëm gjithë, po, tash me DNA, unë me gjithë, po, shtirë është. Po, gjyshin emnin si e kish pas? Mehmet. Po, mbi emnin lagapin atje, si e kish pas? Mehmet Konjusa. Konjusa? Po, Konjusa. Konjusa. Pra, ato e kanë torturu sërbët, e kanë torturu, po. e kanë rafë, e kanë torturu, e kanë bo masakrime, edhe nga torturat ka vdek gjyshi, a? Po, sigurisht ashtu. Po, tjetër... Se nuk janë sërbët, po nuk po folit 100% sërbët, nuk janë insan nuk janë. Nuk janë njeri? Jo, kur heq. Se kanë hak më jetu në kitë bodë. Kosova, si... Dhe një kujtim me kom. Qa kujtimi kërë? Kur kena qenë Durrës, e kam morë biletin e autobusit prej Durrësit dhere në Shkup, edhe jina konë të shku prej Elbasanit, Kastruga, Gostivari edhe Tetova, nejse para se me zbrit prej autobusit, unë i thash nuses në Shkup ka Shqiptare dhe ka Macedon. Qovë se e zatetëm një taksist shqiptar, unë atyre foli me ata Shqip, qovë se e zatetëm një taksist Macedon, atyre i foli anglisht. Nëjse, kur këna zbri të stacion e autobusave në Shkup, me kofira, u afru një taksist, tha, diçka foli, unë menova që unë foli Macedonisht. Nëjse, i fola Shqip, a din Shqip? E unë jam Shqiptar, tha. Hajde, qonën të një hotel i pastër edhe i lirë. Jo shtrajt. Mahalla Gazibaba. Ne se i murë kufirat, ishti në bagaj, e pushkojmë. Qështë e kene punët, a i një mirë, si po kalon i kësajde. Mirë jene, jo pe kajt jene, na pe i Turqiz jene arë, si turist, me shëtit, me po Shkupin edhe Tetovën. Nëjse, i thash, ti adin tërqisht, o vla, mas parë me të folja tërqisht, ti unë vete mu në Shqip. A, tha, ure menova që punë folë, më që do nisht. Nuk e ke prit me të folë tërqisht, a? Jo, kur heq. E që shë ditë në që po dijmë tërqisht, e ta poshë nusën me Shami, atjere thash, prej Turkijës po vijtë, a? Prandaj, a? Po në Tiran, kur ke shku në Tiran? Po aji taksisti dike turqisht e shqipe, macedonisht. Po në Tiran, kur ke shku në Tiran? Te Xhamia? Tiran, te Xhamia, ha. Ha. Para se me thirë Dreka, zani Drekes, unë i thash familjes nukse e fmive ju prit në jashtë, unë po hi të falin namazin, e mor abdes hina, kur e mur mikrofonin një njëre, unë afroj i thash, a bon unë me thirë zanin e Drekes, a i tha, ti adin, mas pari tha, ti i për Kosovës, a? Jo, nuk jam për Kosovës, për arin e kam Kosovën, po për Turkijës erdha. Adin me thire zanin, po di se shkollin e mes me kom pas me drese. Nëjse, një plak erdh, tha, pëse s'pe thire zanin, atina e ka pyt, e kjo po don me thire e zanin, ti a i mumën veti, ti kush je, pe Kosovës je, jo nuk jo pe Kosovës, jam pe Turkijës, e dialektin e fori i Kosovës, kam lind, e kam rnu, kam rrit në Turqi, e di me thire zanin, se kam studu me drese. Po. A i zbesoj, pas taj te e thirë, një tjetër kohë, ma vonë, pak ma vonë, unë e o ktheva, tha, pe kravet më kafe, tha, hajde thira. Unë e thira e zonin,
edhe zbesun kaq mirë që e kanë thirr. Pas namazit më kanë thonë Zoti po ka bërë, Zoti po ka bërë. Nëse kur dola jashtë i thash nuthes e nite zonën, po hoxha Samir e ka thirr. Po unë jam kur unë e kam thirr, jo në tjetër shqiptare. Çfarë? Keni kujtime shumë, a? Shumë. Aksident? Aksident. Aksident shqipa. Valla, keni keni përzi shqipa, ja. Se e kina përzi shqipen? Se mas miti plak që janë të në Kosovë, po folë shumë. E, që, që, kaze kam të më. Kaze kam të më. Që pëse të me ndru, ata? Po nuk është ndru, po ashtu ka shenë. Ma pratiko bua, ma si... Qysh më thoni janë... Kibaro bua. Ma kibari në bua? E po çamë bota, si është ndrysh. Po babgjyshja as po folë më mirë. Po te babgjyshja jote dikur, me babgjyshja jote dikur ka hyrë në gamare, s'ka pas as gamar gjithë. Tash jeni ato hyrë në Benz Mercedes-Neza. Magar, po thotë. Magar. Po para kuku, po para 100 vjeç. Gamar, magar apo gamar furu. Çfarë? Emveroxhe u kon, emveroxhe. Po ashtu ka kë, kan. Toska. Ti shkon gjek, që tash kresh Shqipnia kish fol gjeknisht. Gjeknishtja, po vallahi gjeknishtja është gjuha më e vjetër. Gjeknishtja, po. Si neve është ajo? Po. Si juve është ajo? Po të është i ka ndryshu koha? Jo, Enver Hoxha e ka shkatru, e ka... Ka ndryshu gjuhën, a? Po të është i ti po thupë ke ke gëmari e ke magari. Po. Ti të është i po hypë makinë, po hypë në Benz Mercedes, a? Mercedes. Po hypë makinë, a? Po që makinë e ka? Po kallit që i dhojnë. Kallit. E kallit i thojnë kall. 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 Mushkë si thojnë mushkë. Ashtë... A ke boj i kazati, ke boj... Ke boj i kazati i herë? Para tre vjetë, po? Me në katër shoq, ku në shku në adone më ble makinë. Po, me shku në me blejti makinë. Makinë, po, makinë, që më lejë famo. A, të këta. Shkinëm në adone... Ku shkove, më adone? Në adone, po në adone. Sona, une, më ra men, vlave, më patko në adone, këtu në gjejhand, në gjarli, Në Gjarli, po, në Gjarli, e pëthojnë, në Gjarli, e tashtë e këshin dru, qevret e pëkëj, e këshin bo. E hinëm atje, shinkon 4 veta. Po. Shive i kërë, një dyqani shkon, një njëre, tre njëre. E ku ti po është këtë me asi me paltola, si trasha. Me brekushe. Po, që është të pëthojnë. Me shëllota. Po, me shëllora. Ha. E... Jo, e thashtë me ti një shoqe, atë dhe se të kokën këta qyfta. Ai na niti, çep çep folëm. Se tha jo se e kanë të qyrë datë tha ti, a? Po ai gjotha. Jo dash. Na shqiptari na tha si na qyrta. Na xhalli po. Po. E shkon au. Jo, kujti ne orë s'te pa, dinë çaj ne orë to fol. Na etëm jo çi sa hotë. Tu dal për poshtë, një njëri. Ai po ta marr ato. Një njëri po. Po, ne marr gjitha vallahi, çaj gjej. Një njëri plak, tërkë i çinia. Do të kemi shkon në xhami. Po. E nala, une, dhe është, po, bërë, qëshje, njëre, mirë ju këshjini, më tha, dhe dhe pa e dinit, a i sërë sponika, pak punika, une përshë a i dinit, a i mojë kësë të modet, bërë, bërë, a i dinit, i zmirit, me zë, a pet, na përshkom, jo vallaj, tha si lëshoj, na lute, lute, jo, na kana më shku, Ma kapi dorën, s'kini mu shku, sonë t'i kini mëne. Vesh se je shqiptar, a? Po, jo, rrini që t'u brej, sonë t'e rrini, sonë t'e adit, bonë t'e mje, ndark rrini, njës t'a shkone, ja n'a kana mu shku. Nuk shkoj 15 minuta në poshtë, me t'u fritëru në rejtë. Shku t'u urzot, a? Pe urës, kanë rrë në tokë, po, në rejtë. Kjere në kana pot, fort, mire kana pot, kjere, u shku. Po bo kjere, për që i dhojnë? Copa copa! Katastrofë! O captu! Po copa copa! Katastrofë! Gjorgji Kastrioti Skenderbegi, thunë! E shqyqyr, neve s'na ka burgjit, për të sona shkonu në Astahone, ku në shku në Astahone, në spital, 20 vjeta e në, ku në shqyqyr që fërke, jo e më, a i marrë katona, ku i marrë dhëne, këtë shqiptarë! Kërë në karu më 10 sahat E kanë marrë vërë se kini... Plak, qëra ka thonë, mësë shko Orë, një shoqë i ka thuj shpina 10 sahat ka plejta i shoqë atje 10 sahat e krytë së do për krije Hospital, ko ka kohë njeri si Po, shumë, shumë, shumë njeri Shqiptare vërtetë ku ka kohënë Po, shumë, shumë, shumë mirë A opet, ja s'kini më shku dhe sonte A i shoqë jam, ja Sonte në kanë më shku. Mastar që këtë kini më nejtë, kretë arat kini me livru.
Jo, se na erdhëm. Ane, shqiptari ishin post, ata e kishin Hoxhën dhe Bek. Pe jashtet? Pe jashtet. Të tjertë 100% pa përzine, shqiptar. Po, e këtu kishin a kara ba. Në këtu me kishin a kara ba. Edhe të fala, e kom shokën e Gjevit Demirin në Prishtin, që baptor. Në natën e 93 kohën e shtorë nisi. Ma ta malet shkreta me gullë zeza. Me zeza me tëna me... Nuk e i ferë më më qef, nuk e i pem më më qef. Kretë gullë, thatë. Kretë gullë. Pa. Ma shpoj e herë bukën të ajë, polni. Pa i bëjmë gjitha për herë, da? I qajta berë janë e para, tre muje kështu, shtore i vjen i ri. Po. I qajta berë. Se kam, berë. Në erdhen do tri, shtore. Po vjen, i birë helikopteri. Unë po thëmë, a ka ajdëllëni, shqiptarës, stop, se shqiptarës bërë të shumë. Kokës dilke. E, një shosh më bune, i shinarë atë, se këmë po. Ja, dhe një unë, dhe, ka orë, dhe një asëqer, i ri, dhe si ti e dhe po folë. Shqiptarës po folë, po dhe po folë. A mua tu që po folë, ma të zëbeki. Thirë ma thash nesat e me. E shë, si i zipak, si gajke shqiptarëve heqë. Unë i bërtita pak me laft keqe. Qaj the? I thash, me laft keqe. Qa laf e dhe? Jo shumë keqe, jo shumë keqe. Po qa ishte laf e da dim se qa i ke fëtë? Po dresi, thash. A je shqiptar? Po dha që punë dhe dreq. Po, pa e dhe, pa e dhe. Që ki e amen, tha një hat. Një hat e ko me amen e une. Dhe shti përdu me meja i gore po përna. Valoj, dhe shpo t'ki të rehe, që të rehe e bëshë. Si di... Valoj, dhe një hatë e kom. Muse ki, dhe shë emre e aktash, të një sojnë e kom aktash. Jo, dhe unë e kom emnen, dhe shetë sojnë, dhe ajfer. Ku i di, sam pësumit bafres. I shkon bafres. Pri bafre, a? Po, pri bafres, po. Unë dovë dë një hatat, një pri bafre e një pri ajdini. Po, atër dhe kom patë në gjyshen gjallë. Që ta baba, në unë akus ka ditë turqe, reke telefon. Pa? Unë e reshe ka në ati telefon, ne si shpatkon... Ka fingarat, bë! Po, si shpatkon shpikur kushic. E qele gjyshja. E gjyshja pak nike. Oj, në në modhe. Unë e një hati. A i theke, Ramazani? Oj, në, unë e një hati. Murve, sëra. Qyshja i në bërtitë. A tërët, më fërë një shtëri, a se shqyp, jasa kukon. Në lume. Pos turqe. Në askeri, po, askeri. Pa në ushtri, ku do shofshe në luma është? Aba, ta është ndru. Ta është ndru, ta është ndru. Po, e ka ndru, po. E, erë një asëqem, babon e tha, falë turqe. Ja, dhe që shtuj, të bëqe turqe, se në gjyshe jam, thash, nuk den turqe. Jo, falë turqe, jes po fole. Shko dhe shtuj, se dhe valë, dhe të dhe eshtat. A i dha po thot, komandon e tha, falë turqe. Shko dhe komandon, a i djole s'po fole, thash turqe. Qa shtu thuj? Aj, erë një komandant qëter, e ja bërë një mëse ngoqë, turqë, i sarit. Ta jo, ja dhe s'ko më forë dhe turqë. Ashtë të bërë një, shqip ko më forë dhe një. Sa ona bërë një, më shila telefonë, më bërë një, a që di komandant, dhe paja këto. Unë i shko shka për mas, më bërë një, qërë dhe këtë thira shqip, më shko. Po forë shqip. A që ti komandan? Unë e po pëshyri për mësë kush për më falë shqip. Jo, a pjumë ka falë a që tërë kush? Ma e kodre, marë. Po fejo, jo marë t'ja më falë, që shqip për më falë a? Po? E da ishku, da ishku i t'je, e da ishë samësungit bafres. Po, një komandan e që tërë. Shqiptar. Po, shqiptar i për të po. A i fëtiru këmë shumë. Shumë i fëtiru këmë. Unë e gjisha ata, ma se disha tjetër që e kena ushtar, oficer, ajë kër e ka posë detyren hakjari, qytetën hakjari, e kish posë një shok pej bafres, une kër kam qenë
në bafer, në telefonë unë thaj, këm pas një shok, hakja e kulim kun, a mund me gjojt, une veç me emer edhe me bje emer e këm gjojt atë shokën e vlovit tëmë, pej bafrës shqiptarë. Majve. E përshëndesim krejt shqiptarët e bafrës, shqiptarët e dadanes, shqiptarët e takatit. Krejt. Edhe horozgodikit. Po i përshëndet gjithë shqiptarëte. Përshëndetje dhe tuje, nuk varun, prej këtë e deri më Amerikës. Belgjikës, Australis, Zelandës 3, Anglis, krejt ku do shë jatë. Afrikës. Po këta pushtu botën. Po. Ku do shë shkën janë shqiptarë me shindra, me mira, me miliona si këto, këta pushtu botën. Në Afrika ka shqiptarë me? Në Afrika ka shqiptarë të në Afrikë? Në Egjipt ka. Po Afrika është tjetër, Egjipti është tjetër. Se në Egjipt shqiptarinë më të madhe ka futë Mehmet Ali Pasha, Kavalla. Po, po, po. Ai ka futë në Mekë, ai ka futë në Lubnan, ai ka futë në Egjipt kret. Kur ka sundu në atë kohë? Ka shqiptar një mozija. Po nuk e di valla, i kanë zi dielli e ka po zi. Me i fut në ujë ato pas e lahat e bën të bardh. Po dhe ky i zi është mbrapa pika. Po thot Zeza ka kohë shqiptar. Po ti vjen në bardh. Po ti më bën. Po ti shis këna për të laskurish ti më të pasë si e. Po kështu për dukesh e zi. Shifë dorën. Ja, ku që zi, çe ku që zi. Ku që zi ç'është ajo goçe. Çe, çe atje në xham. Çe ku që zi. Çe flamuri. Gjamadone via via, është Kosova, është Shqipëria, rasti zemër qiftelia, sa e modhe Shqiptaria. Rënoft Shqipëria e madhe.